Mirë, po e nis me ju se ju kemi pak më larg. Si ju duk ky summit i mbajtur në Tiranë, një summit që mbahet për herë të parë në Ballkanin Perëndimor? Së pari më lejoni që t'ju uroj Shqipërisë, qeverisë Shqipërisë, ekipit të kryeministrit Rama dhe vetë kryeministrit Rama për organizimin fantastik të summitit. Është fakt që për herë të parë në historinë e Bashkimit Evropian një summit i BE-s organizohet në vendet e rajonit ton, faktikisht dhe konkretisht në Shqipëri. Dhe mendoj se ky ishte një mesazh i rëndësishëm i BE-s për gjithë rajonin, që do të thotë se rajoni i takon BE-s, është pjesë edhe politike, edhe historike, edhe si të doni gjeografike, pjesë e Bashkimit Evropian dhe Evropës. Kështu që mendoj se ky summit përveç konkluzioneve dhe vendimeve dhe aspektin e përkrahjes ekonomike, përkrahjes vendit të Ballkanit ekonomik perëndimor la një simbolik të madhe për gjithë rajonin dhe shpresoj dhe besoj se kjo praktik e BE-s në të ardhmen do vazhdoj edhe më tutje, që do thotë se çdo summit tjetër që do mbahet mes vendeve të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor të mbahet në një nga shtetet e Ballkanit Perëndimor, respektivisht në 6 vendet e Ballkanit.